lesën e Kosovarve që u bë në kufirin e Serbisë me Kroacinë. E në lidhje me ndalesën e udhëtarëve dhe autobusëve, ka reaguar Bashkimi Evropian duke thënë se Serbia është duke e shkelur marrëveshjen për lirinë e lëvizjes. Petër Stano, zëdhënës i BE-s për politikë të jashtme dhe të sigurisë, duke u përgjigjur pyetjeve rreth këtij rasti, pohoi se ujdia e arritur në kuadër të dialogut të lecuar cakton parametrat e qartë rreth hyrjes dhe daljes së qytetarëve të Kosovës në dhe nga Serbia. Ai ftoi Serbinë që të përmbahet nga veprimet e tilla si që i quajti unilaterale dhe të pa koordinuara dhe me njerë t'i kthehet respektimit të marveshjes. President.